Bash në vakt qojti pas këm zonë. Po valla që kemi atë qitë. Ja, mos u bëni kore. Qëto pi dothëm, qëto. Jo, Ja. jo, më si dath. Pse? Ja, po kemi vetë që shtëm. Jo, ai një mirë, ai një ata. Po mirë bre. Apo një- Ragip, ja? Ragip. Ti amin? Afeta. Afi. Që sojni jo, so vjet i keni bo martesë? Ai, 800 vjet. Prej 80 Pse po thu? Prej 82-ës. Thua. Me sha mirë ju kështu ma shumë? Kum po nuk besova trans, Ë? një 33 vjet. Kam rujt tani në Artradë që aty. Një 9 vite gjysë, që 4 vjetë gjysë jam. Në Altrada atje në Drenas. Në Dobreva. Po, Dobrev. E, tash jam benzin që 4 vite gjysë. Gjata 9 vjetë veç po shkaj. Me shka e morë ma herët? është me punë shtetit, Me punë shtetit. Po. Aha. Tash pensioner, po do të me pull, me zëg. Mirë i ka, Që so vjet jemi pension? që 4 vite gjysë. Që 4 vjet. Po, ja, mirë, nuk është keq, apo se le. Aha. Tokë punanike, vetë pension. Djallin e rejna i ki kësaj, a jenë punë. Dët. Po mrana. Ah. Reja nuk është. Po. A po të ngojnë? Po, Ku cili ma shumë? vëllai tonë s'kan qore. S'kan qore. Ai, se bon për ta kum punu dejsh tash. Po, a? Unë e posh kështu veni është tepër i Jo, mirë ve. qëta, që kjo pjesë është e jam. Po, a mo kështu në përgjithësi e po shkatoni, tepër i mirë ish. Shumë e mirë. Ha? Shoti maj postën ku mund drenosit është. Po, a? Po, vëllai. Jo, është edhe njënë në komunë Malishevës atje, aja keni zonin. Bellanicë. A, Bellanicën po më. A e din? Po, më që. Veç edhe kjo është shoti mirë shumë. Unë me prejordhje jam i komunës Malishevës. Po, cilë var? Caralluk. E, unë e së kom lajnë Malishevën. Po, a? Po, A pe din për Carallukin, Qysh ke jo, lina e. këta. Me Ramadan Hutin kum punu shumë. Po, a? Po, shoferin. A, okej, po. Ja je nalë kënena pusht. Jo Carallukës poshtë. Pusht, pa me Ramadanin të për Edhe unë jam gjeneratë e re, jone. 99 që jam. Ku ja ti ka në Itali 6-7 djem i ka aj. Po. Që ja, që leja qito këtina, se. Ole qito. Shpeqen një dënë me veti, më nga po më Të interesant. qenë ta të rritë si këna. Po një me a? Po. Ti po jetesh në duket në rej këto, a? Po. Shpeqen një me rej Allahile. Ajo, si me qikën bëhet. Si me qike. Po, si me qikën bëhet, me rej vjerat bëhet, me A edhe cigaret? Po hajs po ta prishi. No. Kështu e normal se pi veç. Veç një minut. Hajde me bo muhabet. Ku të marrë një rëbë të huj, Po? që vjera e mirë edhe reja do të me kone mirë. Unë jam pa martu. Po, Jem të fol me i farqike. Ajo po thot që për nuk të du. nuk ta du nonën. Qa me bo tash? Qa me bëma? Po. Ko tjera zgjidhë. Po më kallëzën se dhe unë dej para 3 mujve kom pos gjyshen, më ka dek gjyshja. Të gjyshe në duh me reja. Jo, gjyshen e kom vet. Ajo tha, mu nu me gjetë një gjumë. Për basht. Atë se qika ko Allah. bërë. Jeta me zërë Edhe nuk ka. qika ka bëll. Po, Pa ndje shumë, të rikera. bish në i di me ta, i ki punë mirë, si nuk bish. Vëllai dhe të është, shkore dhe të, sa s'ko shka të vytë. Ëh. Se t'ja E nisë, në i di, si t'ja nisë dhe la vera. s'ka fejsojna për gjë. Mu gut më së gut, Ka da doli mi shkua. asha zëtë, po, ma mirë ta qetë. Tonë, Se po thu? Pa, ta qetë ma mirë. Po ti e ke gjetë hollën tash ti sa nin mo. Po, për që? Po ty be. Për që më ha? Ëh. Se na ko mish ma herët, për që më ha? Ti e ti katuni ki janë e katuni tjetër. Je i Dobroshevski. Dobroshevski. Dritonit tash. Dobroshes. Drenasi bja po, ai ju. Po, është mas neve që. Mas juve. Ani ngati pas ki gjetë to. Po, Gjo pëshman nuk jam. Ëh. Pra jeni mirë kështu me veti. Mirë jena, si shka thonë, në me një gojë jena dët. Po, jo edhe. A mo e pas ki venin e mirë këtu po më pëlqen shumë. po, e rrikat ishte. Shumë po i ri shikoj. Ai do banorët i takova që atje, Po, ata më thanë që krejt okej veç problemin e ujit e kena. Ja, për ujë, po, aj. na uj kem bëll kështu puseve. A jo keni të puse? Puseve kem bëll, të na nuk është fshati pa uja, kërkurs, Jo kështu ujë Po. katunit tha s'keni, ato i sjellësit. Po, dhe po jo, të i sjellësit, prej do të se vjetë. Ha? Kështu na ka tha për mujtë gjashtë. Me na prum. Se kështu kemi ujë. Se ku që janë do fshatra atë në thota, Që s'ko heq. që s'ka heq ata ata për gazebi. Po ani Malisheve, Suhareka, ani vujnë shumë për ujë, s'kan heq. E, që, As pos, as kështu. që këtu për eh, shembull Kërshevci, Moringa në komunë Skënderajt. Ata janë të merë për ujë. Mm. Me bidon ka mu pastru, bre. Mm. Me bidon. Çka? A po më kallzoni ku, ku jeni zatit ju për herë të parë? A, ke, ke ka pas hollën këty për një vëlla prej babës. Okej. E tani që aty kjo orë gjithë non stop. Ë, ë. Na i na ardha në. Tani ju do të vëlla me morë krejt. Po do. Zojsha më të mirë. Ah, okej. Ja, zojsha edhe më të mirë. Mm. Unë kam edhe me shtë mirë, edhe kam baballokin e kam pas shumë të mirë. Ajo, Na jena kom nën, s'ka thonë në naj. Po, po, jo, jo, o me jetë jo, jo mo jo më të fori, mi të forit unë të aty, më tha jo, e tash mi të foriti unë. A po menon që ta që tash ka orë ku ma e keqe, a ma e mirë se që u konë? Në lojë që tash ma e keqe. Ma e keqe se ma herët. Atë s'ka po Atëherë shumë, atëherë s'ka u kon tash të fjala kom. fjalë. Se ju dytë ko ki pensionera e dini ma mirë. Po, atëherë u kon fjala fjalë. Pa shkaj jo. Shka u kry. Tash e cilëson dhe grave shka në zbejtjes. Këtë që më thirri motra në telefon, ja vllovin në telefon. Nuk vje dhe në ta shumë. A mo ty një herë s'kan lon heq me dol, ma keq pak u konë. Jo, vallai kanë la. Ja, vallahi, pa. Pa lona. Ja, janë për me Ka lënë. dolën, janë dolën. Ora qyre Unë që e ku mora atë me shami baballoki, si e ku mora, e ku mjek shamien. Kësoj, Po, dhe shu kanë pastranu, thike, qysh ja ke hjek shamies, ata, atë ma dhjetë. po rolljen ko si kur ti për shembull, rolljen ko. Unë me një herë javën e parë, jo me nesët mos shamis kanë nxiton. Shembull e ke lon kur ka desh me shku të Ja, ja. vete ato s'ja ke nol, Jo, ko. jo, jo, A tha vllai, çdo javë. çdo javë. javë. shku. Po ti be. Unë e kum pas liri. Jo, jo. Që ato po thoma ka pos a, Jo, jo, liri e kum pas, do të me konën nërmje vete, mi besu shë që shëjt. Mm, mm. Jo shkueve, unë e qërë më nështë i morë, se pa tham, unë jam shku me thmi. Se ma loknejnaj me shku në, kur nuk më ka thonë, tash e qetë në fush, del qënë të në krah dhe se besojnë shë që shëjt. Kum pasat besime, në i E Do me i besu shë që shëjt. Pro edhe ty veç të treja, për i tradhtojnë edhe djelt. Seriozisht, po, po flas, veç qysh është. Po thot rejat pi tradhtojnë tash ma shumë. Po vëlloj, po. Edhe qika është do të më besu. Po më pëlqen kjo po fol ka direkt kështu tamam. Po jo, unë e veç drejtsinë e folë. Pa ma shumë po tradhtojnë qikat a djem. Vëlloj qikat, Qikat. qikat. Pa të kalzaj drejt. Se qëre nuk po tutet as pej babe, as pej namne, nana i Kush ka fojet, po më intereson Prend. qëta. Prend. Prend fill. Prend janë. Prend janë të evlode, prend janë. Ma Po. gjumë të nana. Vallai ç'është është. Nana, Nona e jep e dërkot, bobe e jep orët më shkollu qështë. po. Nana e di kuj për shka qika. A? Sa vanuhet, qysh vanuhet, edhe pse si shkaj për mas, e di. Se të më vanuhet, për mëzau e di, qa vanuhet. Vallai në dy kom pas, veç jo kom thonë, Qika. pa, Që? pa, dyja që të martu, dyja të kanë fëmijë. Nipa e mesa keni, po. Po. Pa, pa, kajt, So nipa, so mi. 13. 13. Mashallah. 13 mi kjena. Mashallah. Ati, Jo mirë jena bërë, me fëmijë, kajt. krejt jena kështu mirë, as jo shqyqër elham për zëtë, as jo të mund të Mashallah. A pse konën të lismoj këtë zëti qenë, tonë i kena si kur më ullat në rëmë. Pengesën. Na pengesë nuk kena. Mhm. As me thmi, as me gro, as me djel, as me kërkam. Na jem. Ma mirë si lut na zëtit. Njeri mas mirë, të më mirë me vish me punë të vete. Me punë të vetë. Po këtë të na është ndryshe, krejt mire me punë njëri tjetrit po nduhet. Po, po, veç, ma mirë, ta qetë më mirë vesh me punë ta. Mm. Ja. Është vërtet kjo. Mirë është, s'të interesar, kap hollën për dore, del në trenas, pin kafe, kthehesh ku. A po dilni ju kështu shpesh? a? Dolim. Na dolëm shpesh, hojna Që drejt. vëlla, ti dol kem. Po, a, a, që edhe pak. Jo, edhe jo, qu. rrim sa dush. Ja, ja, Se si, gjohën në termen s'kam atë. a, termin s'keni. Për që pas ki pos me to? Jo, jo, na A, dolëm shpesh. po më qe, nuk pëlqen, mirë, vallai. veç Për punë më Që e pas ki një gjuhë përbashkët, Jo. më pëlqen. Jena mirë, kalojna. Vëllai, po. Edhe me djelë që besa, edhe me reje. Një djola dy thej kam. Tre. Tre djem. Tre. si kam. Mashallah. Në me krejt jena mirë. Tre ti këtu bashkë jetoni, tre. Djalin e kam, të mollin e kam që 99 të nena, Po, a? e dytën e kam në Gjermani. A, është në Oberhausen. Gjermani. Po. Ka dalë mëti, a? Aty do. Po, dhe në më vitë 12 tash i 12 vitë. Ka A. që ka një djalë. A u pat mërzit kur pat vendos me dalë? Po i po, Po që kujtë të te. nëse ajo shku të gruja se e, ka pas gjetë atje në Gjermani, e ka Po, gjetë a. një shok e veti. Me qef si shdol. Ja, jo, ajo, pa vendos, me Ai- dalë. Ja, si pe vendosi ajo më rritë badehova. Po, a? Ja, mos, badehova e ki. Po, de. Si po vendos të me dalën, më veç flet badehova. Që ajo ka punëtor, ajo ka në te. A, a, vje, a veç verës vjen, a vjen edhe ma shpesh? Vjen edhe ma shpesh, po tash vjen, korrekt vjen. Me 18 e nisët vjen. Mm. Që që mirë e lamë për i zëmë se. E kështu ka tuni, po më intereson qysh e qeni në me Mirë. veti. Mirë, s'kem problem. A ka nga tresa kështu mes veti? Po, veç. As mes burrave, as mes grave. Hiç. Ja, ja, absolut. Hiq. Po da e qojna mirë, shtyni mu njëni tjetër, çka të ka, Kur të kon, ka. kur o ftijoqin i mujna. Po, problem. Qoj be bëj këtë mitë lumë shindort. Falenderoj. Sot ja e ke qiti a reja. Ndrenasi morëm na ujt, se, Për një me a? po, A spijet a? ja jem u pi pijet, po, se më rajtë ma të keq, ma të lekështë. A. O burri ti pas kene goti, mu më pëlqen shumë. Po, Në përgjithësi o burra më pëlqen. ja, mirë moj, atje ku më pas maru, pretën një les, ka majtë të paraj, si të vëllin që atje. A? E, ku pa vi tani fëmija, pa po, në të 13, do në gjën këty, do në gjën atje, do qështu. A pjo bojnë nervoz në herë, se shumë ka kanë 13 Jo, më Ku është nervoz e una? heq, a? Ja, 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 po mes me kohë të aty bezdi shak shumë. A, ju zgotet jeta. Allah, Po që me shtash dëshe ku myt, por e një, kem, që qëto? Dëshe ku myt. Me mësu po mësojnë? Po, po mirë, po, mirë, mësoj. ta na unë, më bëdë kështu. Që është e djallit më, Mm. kjo është e Jo, djallit që të tjetër. si që gjigi. Ja, ja, jo, jo, me stanini, ja, ja, jo. A pe në jo në. Mi vëllai, po më pëlqej ka. E ajo firma e vllaut ai kuna Djallit, djallit miqës. djalit miqës. Veç veç që kjo firmë është këtu në Katona, po më duket. Po, veç që kjo, Veç kjo është. veç A që kjo. Na shku me dha një, po mi shkon jo me dela, me di shka, po na kishim pas dorë bok le. I po kleket është ai. Po, Ai po kleket. se si hiq i don Katoni kështu. Jo, është e Direkt. lehtë jem. Po, Po, që të kanë ata, se që të kodra ata moli. Ë, Qatë pjesë është moli tyne, kjo pjesë është e jonja. Ja 1000 hektari kjo. Po, unë e hera por ky kameramani më kallzoi për çit katun se s'kisha pas një kor. Po, Është e konfort Hajde dhe aty. ti ore, po. hajde. Kështu i përgjithësi. Ë, Jo, ma që do e ti pas ke bërë. Unë aty qoj të ftas. po. Këtë ko që me pijal, po, që ashtu. Bankës. S'ka s'dana? Po, hanin mirë, bllall valloj. Apo edhe edhe diçka të fundit, po më intereson më kallzu në najsan kështu interesant. Po, Të katunit najsan kështu, a, në- rreth juve najsan interesanta. S'm kallzut kuj një po për herë të parë, po më intereson që shukon. i më kjo orë në shpit teme të orë, orë keme me najtë të holla vetë. Për një me, a? Ke ka pas hollën për? A, Pa plot këti na. tani ty të me një herë të pëlqej, a? Ja, ja, ma, pse më vëllë shumë hollën e mija. A, okej. Po, Ja, po, Mm. ja. Edhe piti po më intereson një me një me yti për këta të rritë e Kosovës. Valla e Qëta mirë. që sfidojnë, që Prindta? sfidojnë prind. Ja, ja, është, ja, është e po prënë. Që po ja qisin kusht në këtë rast vjerë e, Është e po rejës. e. Veç Po. llogaret se edhe Ah. të nesra ki me kryu familje, çka të duket, çka duket më thot ty, me orë, Nuk po më lem. parasysh, po dhe. Që ajo shoqja jam që jam të folur më ka thonë ose nonën bobën ose mu. Ç'sh m'ja bo tash? Ja, provo, po më provokan. Vallai jo s'po të rraj, seriozisht ka thonë, unë i kom thonë momit. E ki tjetrën mëre, e gjonë tjetrën, mësu ka gjithë në tonë. Djelë të ri mërë më së Ajo është me punë e zoja, ka rrugën e mirë, tana të mira. Qysh dën, qka dën, dhe të kohën, Po, sa duhet. Kush ta do bobën e nonën, sen s'pas ka pisojna. E se tani aja... Unë në sheher jetoj, prindi kom atje. Dush, ku dush Tani jetoj. as ty s'dan aja. Po, Po thua. Jo, vallai. ta pishe këta seriolat që për i qesit. E në unë në vetë edhe bobin Tork. e pëngëjke të vetën. Ja, ata ju s'pi pëngojshin. E, e tu ti pëngëjkan. Tu po. Qa është edhe lloj. A, e? Ole pije qojnë tash. Ole Tu, pije. tu të pëngëjkan e cojna ju. Do të thotë çka duhet, do të vërtet. Coj ju, a tu po. Tash ty me thonë mos fal me bobën as me nonën, a. Mm. Çka? Jo mirë për qeni me reje. Ja, ja, na mire që. Probleme, ja s'ke. Na probleme. Si përzinos. Ja, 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 i kanë punë të veta. Ka punë të veta. Mos i përzimi kërkojnë.